Përshëndetje të nderuar shikues, jemi takuar në minutat e ditarit informativ në RTS Gjirokastra. Kundër të tjera, sot do të ndiqni. Një lajm i hidhur erdhi nga politika mëngjesin e kësaj të hënë. Bashkim Fino, deputeti i Partisë Socialiste dhe ish kryeministër dhe ish kryetari i Bashkisë Gjirokastër në vitet 92-96, ndëroi jetë në moshën 59 vjeçare për shkak të komplikacioneve nga koronavirusi. Prej dy ditësh në Gjirokastër ka filluar vaksinimi në masë i komunitetit. Pranë çdo qendre shëndetësore paraqiten të moshuarit e grup moshës 70+, ndërkohë që çdo ditë planifikohen të kryen 500 doza. Mbi 2000 doza vaksinash janë kryer në Gjirokastër që prej fillimit të këtij procesi, i cili duket se ka kaluar mirë, pasi nuk janë shënuar ndërlikime shëndetësore. Që prej ditës së djeshme, Njësia Vendore e Kujdesit Shëndetësor ka vendosur në dispozicion 21 pika vaksinimi. Pranë zyrave të aplikimeve të qendra Adisa vijon fluksi qytetarëve për të pajisur me dokumentin e letër njoftimeve. Sipas të dhënave në këtë zyrë, kryen rreth 50 aplikime në ditë. Ju njohim tani më gjerësisht. Një lajm i hidhur erdhi nga politika mëngjesin e kësaj të hënë. Bashkim Fino, deputeti i Partisë Socialiste dhe ish kryeministër, ish kryetari i Bashkisë Gjirokastër në vitet 92-96, ndëroi jetë në moshën 59 vjeçare për shkak të komplikacioneve nga koronavirusi. Prej më shumë se një muaj, Fino ishte infektuar me COVID-19, por nuk e fitoi dot betejën për jetën. Në ndër të tij, qeveria e shpalli 29 marsin ditë zie ku flamujt në të gjitha institucionet janë ulur në gjysmë shtisë. Partia Socialiste dhe Partia Demokratike kanë anulluar aktivitetet elektorale në nderim të tij. Vendin na ka votuar si komision dhe na ka thënë që shihni vretje sugjerimet e OSB Udirit. Por unë them se gabimi që kemi bërë dikur nuk mund ta thellojmë duke shkarkuar. Bashkim Fino mundi COVID-19, por nuk ja doli të kapërcej komplikacionet që la pas kjo sëmundje, që ka gjymëzuar botën. Bashkim Fino ish kryeministri i Qeverisë së Stabilitetit Kombëtar dhe deputeti i Kuvendit të Shqipërisë për disa legislatura. U nda nga jeta në orët e para të këtij 29 marsi. Në këtë muaj që në fakt për Bashkim Finon, 3 dekada më parë kishte shënuar fillimin e një karriere të madhe politike. Qeveria e pajtimit kombëtar e krijuar në një situatë teje të rënduar shoqërore, politike, ekonomike, financiare, sociale, do të punojë në këto drejtime kryesore. 1. Stabilizimi i rendit publik dhe vendosja e qetësisë. Për këtë qeveria do të jetë në kontakt të vazhdueshëm me të gjitha partitë politike e tryezën e këtyre partive dhe do të kërkoj prej tyre që të zgjerojë tavolinën e partive politike në përputhje me rekomandimet e OSB-s për të dialoguar vazhdimisht me elektoratin që ato përfaqësojnë dhe mbar popullin shqiptar. Fino ndërtoi në vitet e para pas rënies së diktaturës një figurë komplekse dhe mjaft dinamike, e cila i njeh atij kontributin e çmuar si kryeministër në qeverinë e stabilitetit kombëtar të vitit të 1997. Para se të merrte këtë detyrë, ai kishte qenë kryetari i Bashkisë së Gjirokastrës. Bashkim Fino nuk ishte thjesht një politikan i zgjuar dhe me aftësi komunikuese. Ai ishte një zë i fuqishëm në shërbimin legislativ të vendit, duke dhënë kontribut në shumë komisione parlamentare të rëndësishme, që ishin themele të ndërtimit të shtetit ligjor në Shqipëri. Një deputet i sfikatur i Kuvendit të Shqipërisë me role dinamike dhe të rëndësishme, me ndërhyrje që do të mbahen mend në fushën e dialogut politik dhe konstruktiv. Unë nuk shikoj asnjë krizë, asnjë ftojë me dysë partive më dhanë kushtet. Po vazhdon mazuranca me sukses. Do të shikoni këtë gjë edhe në seancë plenare të ditës së njëjtë. Po pse mendoni që votimet bëjnë rregull? Bashkim Fino lindi në Gjirokastër në vitin 1962 dhe ndoqi studimet e larta në Universitetin e Tiranës, Fakulteti Ekonomisë dhe Financë, të cilin e mbaroi në vitin 1986. Nga viti 1992 deri në vitin 1996, Bashkim Fino ishte kryetari i Bashkisë së Gjirokastrës dhe pas drejtimit të Qeverisë së Stabilitetit Kombëtar nga marsi në korrik të vitit 97, ai do të mbante detyrën e deputetit Partisë Socialiste në Kuvendin e Shqipërisë deri në ditët e fundit. Zoti Fino ka qenë zëvendës kryeministër dhe disa herë ministër i pushtetit lokal, ministër i punëve publike i rregullimit të territorit në qeveritë shqiptare deri në vitin 2005. Por Bashkim Fino ishte mik i medias dhe i radio televizionit shqiptar. Pasioni i tij për sportin dhe veçanërisht futbollin e kishte bërë Finon të ishte një nga protagonistët dinamik të lojës më të ndjekur në botë.
madje ai shfaqi dhe ambicie për të marrë në duar drejtimin e strukturave të larta futbollistike në Shqipëri. Jam thjesht një gar me mikun tim Duka dhe kjo nuk ka të bëjë fare me gar të aspër apo jo të aspër, secili ka platformën e vet. Ndarja e tij e papritur nga jeta ka lënë pas një numër të madh miqsh e kolegësh të hidhuruar. Socialistët në nder të tij anulluan të gjitha aktivitetet elektorale. Gjithashtu u shpall ditë zie kombëtare për nder të ish kryeministrit të stabilitetit. Ndërsa Radio Televizioni Shqiptar i shpreh ngushëllimet familjes për njeriu që do të mbahet mend për qetësinë dhe përpjekjet për konsensus në politikë. Vendet si opozita ata i kanë të gatshëm të vinë të japin kontributin e tyre me një ndryshim të vogël që ne do ta kalojmë në kuvend një emër të nënt të tyre për të filluar nga puna. Prej dy ditësh në Gjirokastër ka filluar vaksinimi në masë i komunitetit. Pranë çdo qendre shëndetësore paraqiten të moshuarit dhe grup moshës 70 plus, ndërkohë që çdo ditë planifikohen të kryhen 500 doza. Gjirokastra ka hyrë në procesin masiv të vaksinimit. Prej dy ditësh në qendrat shëndetësore paraqiten të moshuar të grup moshës plus 70 vjeç për të marrë dozën e parë të vaksinës anti-Covid. Nga aplikimet e deritanishme, duke se gjithçka ka kaluar mirë, pasi nuk është shënuar asnjë rast me reaksion. Sa po bëra vaksinën, jam shumë e kënaqur, edhe faleminderit shtetit. Na intereson se jemi edhe pleq moshatar dhe kështu që duhet të murojmë, patjetër. Dhe falendrojmë edhe këtë mjekët tonë, na ka bën borç, na ka lajmëruar mbi 10 herë. Ma lajmëruan me vrapë herë dhe bërë edhe. Do vete në shtëpi, e shumë mirë, ti bëjnë të torë, nuk des njeri na kjo. Po ju të rritë, ruan jeni vetën, mos i hikini këto, mos u futni në për... Ata se është ata kjo, bajzo, u faleminderit. Ishe, bërë jam shumë të maqru. Ma lajmëruan telefon, edhe herë dhe sot. E bërë... Inshallah, kjetë për mirë. Mbi 2000 doza vaksinash janë kryer në Gjirokastër që prej fillimit të këtij procesi, i cili duket se ka kaluar mirë, pasi nuk janë shënuar ndërlikime shëndetësore. Që prej ditës së djeshme, Njësia Vendore e Kujdesit Shëndetësor ka vendosur në dispozicion 21 pika vaksinimi. Jo më pak se 500 doza vaksine anti-Covid do të aplikohen çdo ditë në Gjirokastër. Ky është objektivi i Njësisë Vendore të Kujdesit Shëndetësor. Kreu i këtij institucioni, Shpëtim Novi, bën të ditur se në tre bashkit, Gjirokastër, Libohove, Dropull, funksionojnë 21 pika pranë qendrave shëndetësore ku të moshuarit paraqiten sipas thirrjes nga mjeku i familjes. Qysh nga fillimi i aplikimit të vaksinës Gjirokastër, janë aplikuar rreth 2000 doza. Në kategoritë plus 80 vjeç, por jo vetëm, edhe në kategoritë, po them, arsimtar apo edukatore apo persona me risk, të cilët kanë qenë, domethënë, të predispozuar dhe të interesuar për aplikimin e vaksinës. Natyrisht një proces që ka nisur dhe po vijon normalisht, nuk kemi pasur asnjë problematik të gjitha këto kategori që theksova. Dy ditët e fundit ka pasur një numër të konsiderueshëm vaksinash në dispozicion të Njësisë Vendore të Kujdesit Shëndetësor Gjirokastër. Natyrisht ne kemi bërë shpërndarjen e vaksinës në të gjitha qendrat shëndetësore dhe kemi hapur 21 të tilla, pra ne funksionojmë në 21 pika të tilla ku kryhet vaksinimi për kategorinë mbi 70 vjeç në të treja bashkitë, Gjirokastër, Dropull dhe Libohov. Vetëm ditën e djeshme janë aplikuar 582 doza në kategoritë plus 70 për të vazhduar në vijimsi me kategoritë në zbritje, domethënë me fashë në zbritje për kategoritë plus 60, plus 50 e kështu me radhë. Ne kemi një objektiv si Njësi Vendore që të kryejmë jo më pak se 500 doza në ditë, gjë e cila do të shërbejë qytetarëve të Gjirokastrës për largimin sa më shpejt të kësaj pandemie, të këtij virusi, do të thoshja raskapitës, për kthimin në jetën normale të qytetarëve të Gjirokastrës. Vaksinimi në Gjirokastër nisi në 19 shkurt nga shtëpia e moshuarve, vendi jetës dhe i shpresës. Pranë zyrave të aplikimeve të qendra Adisa vijon fluksi qytetarve për të pajisur me dokumentin e letër njoftimeve. Si pas të dhënave në këtë zyrë, kryen rreth 50 aplikime në ditë.
Shtyrja e afatit të dokumentit të identifikimit, siç janë kartat e identitetit, të cilat skadonin në datën 25 prill, tashmë një vendim i qeverisë bëri që këto të fundit të kenë një shtyrje deri në datën 30 prill. Ka bërë që pranë zyrës së Adisa në Gjirokastër, fluksi qytetarëve të cilët duan të pajisen me këtë dokument të vijojë të jetë i lartë. Si pas të dhënave pranë zyrës së Alatit në qendrën Adisa, shënohen rreth 40 apo 50 aplikime në ditë, të dhëna të cilat konfirmohen edhe pranë postës Gjirokastër. Edhe pse qeveria shqiptare ka shtytur afatin e kartave të identitetit, në postën shqiptare vazhdon normalisht fluksi për sa i përket blerjeve të kuponave të Alatit. Gjatë këtyre ditëve vjet edhe një fluks për sa i përket aplikimit për karta identiteti nga ana e qytetarëve. Vetë qytetarët, të cilët krijojnë rradhë gjata dhe fluks pranë qendrës së Adisa, shprehen se më së shumti interesimi është për pajisjen me kartë identiteti. Për pasaportë. Pasaportë. Kam të plakës. E presin aty të më ndihmojë ai. Keni shumë që keni ardhur? Kam një shkolë. Po, për kartë. Nuk ka skaduar besoj. Po. Ço do bëni aplikimin? Aplikimin, po. Po jemi ndjeni, po si do bëjmë me pa kartë ato janë të nevojshme? Si mund të bëjmë? Keni shumë që prisni? Po kam mbi 2 orë. Por gjatar kut kohë një javor janë kryer rreth 247 aplikime për letër njoftimin elektronik të shtetasva. Shtyrja e afatit për të përfituar naftën pa taksa vijon të ketë interesimin e fermerëve pranë zyrave të sektorit të bujqësisë në Gjirokastër. Aktualisht deri tani kanë përfituar 170 fermer. Afati fundit për aplikimin në skemën e naftës për buqësinë i shtyrë deri në fund të marsit vijon të ketë interes për fermerët në qarkun e Gjirokastrës. Gjatë këtyre ditëve të fundit, fermerët po vijojnë me aplikimet në portalin e Elbenia, si dhe në zyrat pranë sektorit të buqësisë në qark. Kjo zgjatje kohore do të shërbejë për të gjithë ata që kanë niptin e fermerit dhe dokumentacionin e nevojshëm të kenë mundësinë të përfitojnë sasinë e naftës pa taksa. Mendoj se ka qenë një sipërmarrje suksesshme, pavarësisht se ishte viti i parë dhe kishte mungesë përvoje, ka pasur interes nga fermerët, i cili vazhdon të jetë edhe në këto ditë të fundit të aplikimit, pasi aplikimi për të përfituar naftë pa taksa vazhdon deri në fund të këtij muaji. Ka akoma fermerë, të cilët natyrisht qëndrojnë tek ajo pjesa e atyre që kanë marrë tokë me qira. Këta janë ata fermerët të cilët aplikojnë këto ditë. Ka pasur interesim, mendojmë se për vitin tjetër do të ketë ndoshta edhe më tepër. Vazhdojmë edhe këto, për këto ditë speciale, të ditët të mbetura, natyrisht do të vazhdoj që të aplikohet, pavarësisht se fillon edhe aplikimi për skemat kombëtare. Natyrisht që mbështetja me naftën pa taksa ndihmon mjaft fermerët, pasi kjo kompenson pjesën më të madhe të punimeve të mekanizuara të këtyre kulturave, pra është një ndihmë e madhe për fermerët. Në qarkun e Gjirokastrës kanë aplikuar 170 fermer për të përfituar naftën me çmimin 56% më të ulët. Shkelën kodin rrugor, policia e Gjirokastrës i ndëshkon me masa administrative. Sipas njoftimit zyrtar të bluve të rrugores, gjatë javës që lan pas, u ndëshkuan 147 drejtues mjetesh. 147 masa administrative janë vendosur nga policia rrugore për gjatë javës së fundit në qarkun e Gjirokastrës. Të dhënat e buletinit javor bëjnë me dije se janë shënuar 3 aksidente rrugore, prej të cilave një me pasoi vdekje dhe 2 të tjera me plagosjen lehtë të një shtetasi. Masat administrative më të larta përkojnë ato me parkimet e gabuara apo ndalim pushimin në 67 të tilla. Ndërkaq sipas të dhënave të bluve të rrugores, përpara kalimeve të gabuara janë vendosur 3 gjoba për mos vendosjen e ripit të sigurimit, 6 masa administrative, për shpejtësitë e normave 2 masa administrative. Po si pas të njëjta burimeve për masat e përgjithshme janë gjobitur 47 drejtues mjetësh. Kemë përfunduar këtu të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë ditar informativ në RTS Gjirokastra. Ndahemi bashkë, miru takofshim.